Falë zemër, po jam shumë papore. Papore. Falë zemër, jam shumë i ose e për me dalë me ty. A, arsye pse s'munësh me dalë kur thirr dikush. Çfarë je ti për me dalë me dikon? Ama jo kur të përzihen e donë me thonë në këtë mënyrë. Falë zemër. Valla jam shumë i lofër me dalë me ty sot. Shumë. Ose jam shumë i trash për me dalë me ty. Se ti ke shumë e holl. A di se të holl? Unë jam shumë i trash me dalë me ty, ose shumë i holl me dalë me ty. A di se të përbinë? Shambull, ai na humar shambull. Fal zemër, ama jam shumë i lofër. I lofët edhe ti, adhe në zopë vërërë që ko ke i lodhën shokë jam. Jam i martum. Nice. Jam shumë e zanën me dalë me ty. E zanën. Që shumë mënën e zanën me dikon tjetër, a zanën me punë të shpisë? Jo, me punë, me punë. Me punë. A ka mundësi me pagu ti? Falë zanën, a ka mundësi me pagu ti? Shumë i keqë? Shumë i kjaq, se t'je shumë e mirë. Po s'banë mërë kështo, se të nja ullë vetit vetëbesime në masa. Ose jam shumë i mirë për me dalë me ty, ja ullë asaj vetëbesi. Ku t'shka shumë e kjaq. Ha, zama, apo jam shumë i mirë për me dalë me ty. Para më në një thonë që shtu, jam shumë i mirë për me dalë me ty. Ose me ta bua, jam shumë e mirë. Edhe me kështu që shtu pak si gjina, dhe. Kështu këtë vetë. Jam shumë i dëshplum që t'kom papa filter. Shumë haj. Haj a hajn? Haj, haj. Haj, a, grin, grin në zhvira lojës. Jam shumë haj për me dalë me ty. Më falë zemë? Falë zemër, ama ti po falë shë. Së me dalë me ty se po falë shumë, a? Më falë zemër se së në dalë sonte se është Champions Liga. Ka futbal. Jam shumë i Champions Liga. Ah, futbal, shumë ta, më falë. Po, valoj. Na djemët, kur vjen në puna për futbal, Nina për një rezolla. Me dojtën me një vardën. Që bagë, që se rrani kështë lëshua? Jo, me një vardën. Jo, me një vardën, valoj se dhe... Dytë natës, me një vardën jam. One veqë kësha vanë fajtë, me dojtë me sitë tante, se ka me dojtë me një tjetër. Kjo ma e forra, pra, fitoj venin e para. Po, kampion.